Është sa po përfunduam lidhjen e kryesisë dhe u dakorduam që të kemi seancë në ditën e mërkurë, vazhdimi i pikave të mbetura, janë gjithsej 24 pika të mbetura, të cilat pritet që kuventi të ketë në renditje ditën e mërkurë për të përmbyllur këtë cikël të zvaritjeve që ne kemi tashë sa ko për të përmbushur agjendën legislative, e cila po e sheni që është jashtëzakonisht e vështirë për të përmbushur, ndonse kemi një shumicë parlamentare e cila nuk po arrin që ti miratoj një pjesë të konsiderueshme të projekt ligjeve të cilat na përsëritën po të uajse në secilën seancë që e ka Kuvendi i Republikës Kosovës. Për drisa ditën e ajt, kemi një seancë të regullt të Kuvendit Kosovës, ku ndonëse ka një rezolut të këti Kuvendi që Kryeministri i Republikës së Kosovës, Zoti Albin Kurti, të raportoj para dhe pas secilit takim në Kuvendin e Kosovës, ne nuk kemi pas edhe kësaj radhe një iniciativ të kryeministrit që të vije dhe të raportoj për marrëveshjen e Ohrit, dhe naturisht ishte një kërkesë të partive opozitare që ne ta kemi si pikë të parë të rendit ditës raportimin e kryeministrit të Kosovës Zotit Albin Kurti lidhur me marrëveshjen e Ohrit, dhe këtë do ta kemi pikën e 4 pas 3 marrëveshjeve të cilat jemi dakordu që do t'i kemi në rendit e marrëveshjet ndërkombëtare si pikat para në seancën e rregullt të ditës së ajt për të vazhduar me raportimin e kryeministrit dhe me seancën tjetër e cila ka ardhur si kërkesë e Aleancës për Armërinë e Kosovës për të diskutuar për 2 vjetorin e qeverisë së Republikës së Kosovës, qeverisë së Albin Kurtit. Shpresoj që ta kemi edhe këtë seancë në randitës, ndërkohë që si Parti Demokratike e Kosovës edhe sot kemi propozuar që ta kemi në randitë së shpeti projekt ligjin për pensionimin e parakoshëm të policisë së Kosovës, të nderuar përfaqësues të mediave, tashë sa ko Komisioni për Siguri, konkretisht shumica parlamentare, është duke blokuar këtë projekt ligj të rëndësishëm në Komision për Siguri, dhe ndonëse kanë kaluar afatet e bazuara në rregullore, ne kemi kërkuar edhe sot që ky projekt ligj kaq i rëndësishëm të vijë në seancë për të marrë mbështetjen e deputetëve të Kuvendit të Kosovës, një projekt ligj shumë i rëndësishëm, rregullon statusin e policisë dhe ka një kërkesë serioze të kësaj kategorie që ne ti trajtojmë në Kuvend Kosovës, dhe ndonëse ka një blokat shumicës, sot kemi përsëritur kërkesën tonë si PDK që ta kemi në rad ditës. Ndërkohë që në ditën e ajt, Partia Demokratike e Kosovës pret që ta kemi në rad ditës, nëse përfundojmë pikat e diskutimit për marrëveshjen e Ohrit dhe 2 vjetorin qeverisë, ta kemi në rad ditë edhe shkarkimin e zonjës Hajdari, është kërkes rezolut e Partisë Demokratike të Kosovës dhe presim që nëse pikat para prake e zaurohen, ne ta kemi në rëndite dhe shkarkimin e zonjës Hajdari për shkak të shkeljeve të një pasnjëshme që ne i kemi identifikuar, por jo vetëm ne dhe qytetarët e Kosovës në Ministrinë e Industrisë dhe Tregtisë. Shpresoj që nëse ka e zaurim të pikave të mbetura, ne ta kemi në rëndite edhe shkarkimin e zonjës Hajdari. Po ju dini që Partia Demokratike e Kosovës e ka thënë qartë qëndrimin e saj, ne kemi vërejtje serioze lidhur me marrëveshjen, cilat presim të diskutojmë ditën e ajt. Natyrisht ka një shqetësim serioz lidhur me kompetencat që i japën një komuniteti sërb në Republikën Kosovës. Kemi qenë shumë të qartë në shqetësimet që i kemi adresuar. Kryeministri dje, madje kishte edhe lojë fjalësh, se çka quajmë vetë administrim dhe vetë menaxhim, tha se ka një dallim mes të vetë menaxhimit dhe vetë administrimit. Unë ftoj gjuhëtarët e njohur që ta thojnë qartësisht se cili është dallimi ndërmjet vetë menaxhimit dhe vetë administrimit, sepse kryeministri mundua që ta bëjë atë që e bën gjithmonë, që të bëjë lojë fjalësh me kompetencat dhe atë që ka qenë shqetësimi ynë vetë menaxhimi që përmendet në marrëveshjen e fundit, cila është diskutuar së fundi në Ohër, por detajet, shqetësimet, adresimet tona do t'i japim ditën e ajt, po them, kërkesa jonë është miratuar në kryesi, ne do t'a kemi një diskutim të gjatë për t'i adresuar gjitha shqetësimet me pikat konkretet marveshës, të cilat ne gjatë gjithë kohës i kemi thënë, i kemi deklaruar dhe kemi shprehur qartë shqetësimin tonë lidhur me mënyrën se si Kryeministri ka sjellur Kosovën deri në këtë pikë. Faleminderit.